Një pavioni është kushtuar gjupave tipik të veshjes së gravimiritore brenda infokullës në rubrik të bashkisë Mirëditë. Mbi 30 objekte të tillë janë koleksionuar në këtë pavion, dhe kjo falë mbështetjes së presidentes së Partnerit të Shqipëri-Austri, Marin Graf, që opër mbrë vitesh në këtë zonë. Përgjesi infokullës në Mirëditë, Nik Nikolli, tha se kjo trashëgimi duhet i prezentohet publikut pasi bëhet fjalë për punimet e vjetra. Ne i shtojmë infokullës një dhomë të veçantë, që është dhoma e gjupave të Mirëditës, e cila është një veshje karakteristike unike në Mirëditë. Këtu kemi të prezantuar një sër gjupash, se cili më i veçantë se tjetri, të cilët janë pjesë e një koleksioni të vyrë të zonjës Marin Graf, e cila është kujdesur për kulturën tonë dhe që tashmë kjo lloj veshje është kryevlerë kombëtare e trashëgimisë jo kulturore dhe shpresojmë që hedh bazat për të aplikuar në UNESCO për ta pasur si pjesë të trashëgimisë botërore të kulturës tonë. Një shtesë tjetër e shtëpisë, po e quaj unë infokullës ose kullës Mirëditës, që i shton edhe një ambient special, kushtu rrobës mirëditore ose veshjes mirëditore, që tashmë është edhe kryevlerë e trashëgimisë tonë. Kjo veshje Mirëditës duhet të shpatë vlerë kombëtare pasi ka simbole mitike dhe çdo gjup është i ndryshëm në vetveten e tij dhe përbën një pasuri për kulturën tonë që duhet mbrojtur. Per pjeket, per qupën, per UNESCO-n, i kam ndjekur me interes. Sa e mrekullueshme që qupo është pjesë e identitetin mirëditor dhe shpalet vlerë kombëtare e trashëgimisë kulturore jo materiale. Një moment historik i madh. Nuk mund të qëndroj kështu. Nga anë ime, e kam menduar apelet të fjalimet e shkëllqyre nuk kanë rezultat. Duhet të ketë gjera konkrete, të kryohen fakte. Vlera e veshjeve tradicionale është numri të shumë lajshmëria e matë e simboleve mitike. Ky pavion do qëndroj vazhdimisht i hapur për të gjithë vizitorët dhe turistët që frekuentojnë këtë zonë.